Zvarritjeve të shumta të cilat e kanë shoqëruar realizimin e projektit të asfaltimit të rrugës që lidh fshatrat Bablak, Tërn, Lubovc, Koshare, Slivov duke se u ka ardhur fundi. Organi shqyrtues i prokurimit ka vendosur dje që të refuzojë ankesat e operatorëve të tjerë në këtë tender, hap ky që i hap rrugë lidhjes së një kontrate të re në mes të Ministrisë së Infrastrukturës dhe operatorit fitues të tenderit. Ky lajm është mirëpritur nga kryetari i komunës së Ferizaj Tagim Aliu, i cili ka thënë se i vije mirë që më në fund po arrihet të realizohet një projekt kaq i nevojshëm për banorët e kësaj ane. Po sigurisht është po të përshëndetur një lajm i tillë dhe më shumë ti sigurisht i kanë gëzuar banorët e asaj ane, po t'i dhon fund një odiseade dhe një padrejtësie që ka ndodhur me lokalitetet e atij regjioni. Po them fundin një odiseade për faktin se me këtë çështje e marr qysh edhe në mandatin e kaluar, ku e kam futur në kuadrat të projeksioneve buxhetore të vitit 2013 në kornizën e asaj kohe, pikrisht projektin e fshatit të Tërn, jo si region, po të fshatit të Tërn, për faktin se e kam konsideruar qysh në atë kohë si një rrugë që kërkon të emergjencën e saj për të intervenuar, po ja që vërtet u shëndërua në një oticiat dhe këtë rast duhet të urej gjithë qytetarë që më në fund dhe, ka përfunduar kjo dhe do të sheh dritën e realizimit një projekt i vonuar shumë. Edhe kam thënë edhe disa herë që nëse do të duhet kërkon të politika dikon një ndjesi, është pikërisht ndaj këtyre qytetarëve. Unë edhe kur kam shkuar në tubimet publike gjatë procesit vizhgjetor, e kam thënë shumë hapa, sepse dëshiroj të jemi sinqert me qytetarin tim, me jo vetëm këtij lokaliteti, por edhe të gjitha lokaliteteve, dhe pikërisht këtë ja kam thënë në tubimet publike që disa prej tyre kanë qenë formale, disa jo formale, po jam kanë vazhdueshëm sepse vërtet kanë paguar një çmim që nuk është dashur ta paguar ata banorë. Por uroj që ky projekt e të zgjidhë shumë prej çështjeve që ata kanë adresuar, që nuk janë të vetmet probleme që lidhen me atë region, sepse ju dini që zakonshëm ajo region ballafaqohet edhe me problemet e tjera, por ne si institucione, si komunë, do të mundohemi që të jemi të përgjithshëm në kuadrat të përgjithësive dhe kompetencave lokale që ne kemi që atyre banorëve të dalim zot në realizimin e kërkesave të tyre. Kryetari Aliu edhe me këtë rast potencoi se telashet e paraqitura në organin shqyrtues të prokurimit kanë mundur të mënjanohen shumë lehtë në këtë projekt, ndërsa vetë rrugëtimi i gjatë i projektit përbën shembullin më të keq se punët që menaxhohen nga niveli qendror kanë këto pasoja. Ndërsa pohon se për projekte të tjera të kësaj natyre do të bëhet përpjekje që të ketë realizim të procedurave më shpesh nga komuna sesa nga ministritë ndryshme. Dhe kjo tregon se ne kemi pasur të drejtë në këtë kërkesë, sepse kemi ditur që po të bartëshin procedurat si ku që janë bartë në shumë për projekteve të tjera dhe që tashme janë në realizime si për, pra e njëta do të kishtë ndodhë dhe me këtë prekë. Po, për fatin e keshë të këtyre banorve, aso ku janë gjetur ca pengesa gjoja ligjore, për mua kanë qenë të pakuptim, po të pak të në kushtu kanë qenë në rësjetime dhe kishë është imbeti në Ministrinë e Infrastrukturës dhe uzgjatë shumë dhe, po, si të të qëtë, kjo është fundi dhe dhash zoti që vërtet të kenë një projekt të realizuar mirë, duke pasur parasysh edhe përzgjedhjen e operatorit dhe që të hapim perspektivën respektivisht dritën e realizimit të projekteve të tjera. Do shta, ky rast, si që kam thënë edhe në të tjera deklarime, është për të rishishuar mundësin nga organet e larta, nga organet e nivellit të qëndror, se aja vlen apo nuk ja vlen të ekzistoj një organ e cili e kam thënë disa herë, më shumë është bllokues ndaj projekteve që realizohen kudo në Republikën e Kosovës, por që më shumë ti do të shta pikërisht këtë rast mund të shërbej që të ketë një rivlerësim dhe të ketë një mundësi të rishiqimit të përgjithshëm legislativ dhe institucional që të gjindet të dikush që mund të bëj ankimimin, por që jo të bëj blokada të tilla. Është ka zhvilluar tashmë ky debat dhe mua më vjen mirë që po zhvillohet po këtë debat dhe do të ishte mirë që të paktën të mos ketë banor, të mos ketë qytetar të zonave të cilit do region, qoftë në Ferizë, qoftë jashtë Ferizës, që mund të jenë pjesë e një viktimizimi çfarë kanë qenë në banorët e kësaj zone. Lajmit se së shpejti mund të filloj puna për asfaltimin dhe rregullimin e rrugës që lidh katër fshatra i është gëzuar edhe këshilltari komunal Amir Rexhepi, i cili vije nga kjo anë. Ai thotë se më nuk ka nevojë që të protestohet sepse me gjithë vonesat e shumta ky problem infrastrukturor po fillon të zgjidhet. Komuniteti e ka prit të në mjaft mirë, e është i gëzuar për këtë lajm, mirë po ata, si që duket, ende nuk besojnë pa e pare skavatorin në vendin e ngjarjes, kur të fillojnë
punimet. Dhe unë konsideroj që mo nuk duhet protestohet, dhe që prestejt sta e arriti efektin e saj, dhe presim që filloj sa më shpejt asfaltimi i kësaj rrugë. Po ankesat kanë qenë kryesisht, dhe me thonë, për rrëth rrugës, dhe me thonë, paknasit e tyre që i kanë shprejhër pritjet e gjatë, dhe me thonë, për shkak që si pasoj e kësaj rrugë, dhe në shumë banorë dhe janë detyrua që të largohen nga fshati dhe të dalin në qytetës. Po zakonisht, ato ankesat janë tek procedurat e prokurimit, dhe më në ankohet Ministria për shkak procedura prokurimit, po në kësha kërku që ato procedurat të bartën tek nivelli komunal, mënyrë që të përshpejtohen sa më shpejt, dhe më thonë. Po kjo rrugë që dy vite është në procedurë të prokurimit, dhe më kjo ka tregu shëndin ma të keshën kështë me thonë që të organizim procedurat. Projekti i rregullimit dhe asfaltimit të rrugës që lidh dy magistralet dhe banorët e fshatrave Bablak, Tërn, Lubovsk, Koshare ka 4 vjet që tenderohet e ritenderohet nëpër institucionet e nivelit qendror. Ndërsa gjatë muajve të fundit banorët edhe kanë protestuar për zgjidhjen e këtij problemi. Ndërkaq mësohet se vlera totale e projektit është rreth 1.800.000 euro.